E keni jetuar periudhën e komunizmit të diktaturës në kohën e shkëlqimit tuaj si artiste. Sa e vështirë ka qenë? Në kohën e rinisë time, të them të drejtën, si një artiste që unë fillova në institucionin e ansamblit, pranë teatrit operas, ishte e vështirë, dhe më thonë të ishte një femër me bukurinë e saj të reflektoni edhe në veshje. Dhe këtu pasnim shumë pengesa. Dëshira, dhe më thonë, të ishte dikushi në veshje, në zbukurim të frizurës tënde, të bëndë, dhe më thonë, që nuk të ndajshim të trufet, ose vretin shumë një biografi. Dhe këto një kam pas të vazhdushme. Bani mund për afërsisht sa mund të keni marrë fletrufe? Unë për shumë mund të kemë marrë fletrufe, bashkë edhe gjdo javë, të më drejton.